për ne çdo ditë. Është një mundësi e re për t'u përmirësuar. Ndaj të kemi shoqëruar në çdo eksperiencë. Dhe së bashku, kemi ndarë çdo sukses. Sepse ne jemi One. Çdo ditë, sfidojmë veten dhe sjellim për ty përvojën më të mirë në komunikim. Po ndërtojmë rrjetin më të mirë për të arritur shpejtësi më të lartë dhe mbulim më të gjerë, që ti të jesh i lidhur kudo. Po krijojmë plane tarifore më të mira që përmbushin kërkesat e tua, duke të mundësuar komunikim të pandërprerë në çdo kohë. Kemi projektuar një mjedis miqësor dhe frymëzues, ku ti zgjedh telefonin e preferuar dhe për herë të parë e bën tëndin fare thjesht. Ne nuk do të ndalemi. Ne jemi One. One. Çdo ditë më mirë.